Të nderuar shikues, kinemaja ABC sot feston ditëlindjen e 17 dhe për të treguar pak më shumë rreth funksionimit dhe rreth këtij rrugëtimi të kinemas për 17 vite, ne kemi ftuar në studio drejtoreshën e kompanisë Genci, zonjën Miradije Vllahiu. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirë se vjen në programin e mëngjesit. Faleminderit shumë për ftesën. Urime. Faleminderit për urime. Edhe suksese pafundme për gjithë ju. Faleminderit, urime edhe juve. Ne çdo përvjetor, kemi uruar edhe gjithë qytetarët e Kosovës. Sigurisht që edhe gjitha institucionet mediale futen atë urimin ton, për deri sa kanë qenë pjesë për bashkët dhe neve, sidomos me institucionet mediale, edhe me RTK në veçanti, kemi rrugëtuar bashkë për këto 17 vite. Andaj urime dhe juve. Po që kanë qenë të mira? Sigurisht që po, po. 17 vite nuk janë pak, andaj ky rrugëtim ka... Në për këtë rrugëtim kemi kaluar edhe në për sfida dhe suksese, ka patur edhe rënje edhe ngritje, por tani jemi me të bindur se kur, sepse e vlerësojmë që kemi bërë një punë shumë të madhe. Po, për që ndruar kaq gjatë, mendoj, pa investime të kopaskosh me ashtu si që nevojitën, për shembul, për të mbajtur një kinema, cilat kanë qenë sfidat më të mdhaja që ka kaluar kinemaja ABC në këto 17 vite? Dikur ka pasur probleme me shirita, i kemi diskutuar disa herë, po pse ka pasur edhe telashe tjera? Sigurisht që po, pra po këthejemi të ajo që 17 vite janë shumë dhe 17 vite gjithë ditë punë, sepse kinemaja nuk është mbyllur asni herë, asni ditë për 17 vite me ratë, asni fest, andaj flasim për thuise për 365 ditë në brenda një vite dhe 17 herë gjithë këta numra, të regon që pa tjetër që në për gjithë këto periuda edhe të tranzicionit që në për cilin ka kaluar Kosova, kinemaja ka qenë pjesë përbërse dhe këtyre sfidave të caktuara. Një periud gjatë, neve jemi përbalur me dukurin e pirateris, me konkurencen jo lejale, e cila kërkan mbështetje institucionale për të... Që vazhdojnë edhe më tutje. Vazhdojnë edhe më tutje, sigurisht, mirë, po ndoshta ajo që neve në ka bërë që puna jonë profesionale, me punën tonë profesionale arim, ose kemi arit që të sigurojmë marveshje që ndryshme me distributor të rajonale dhe ata botëror, dhe kemi gjithë mirë kuptim që firmat i kemi të njëjtën kohë kur kinemat kudo në botën në Evropi kanë. Andaj kjo ka qenë një hap para për të luftu këtë dukurit piraterisë, ose konkurencën jo lojale cila ka qenë dhe vazhdojnë tjetë e shprejhur ende në Kosovë për mes alternativat shumë të që neve mund të shohim këta firma edhe të përkthyer në gjuhën Shqipe. Pasta jemi përbalur edhe me periudhen e transformimit të teknologjisë 35 mm në teknologji digitale, për arsye se e gjithë bota, ndoshta ABC-ja, në atë kohë Kosova ka qenë vitin 2012, ka qenë kinemaja e fundit në Evropë dhe në rajone cila ka instalu teknologjin digitale. Dhe kjo, dirisa është instalu kjo teknologji, edhe numri i filmave ka qenë i vështirë të ofertohet, për arsye sepse gjithë filmat pastaj janë realizuar vetëm në këtë teknologji, pastaj ne ju detyruam, me vetë financim, instaluam teknologjin tridimensionale, 3D-ja e cila funksionon që nga vitit 2012. Dhe me tutje dhe kjo, përveç që ka modernizuar kineman, ka krijuar atrakcion ose atraktivitet dhe për publikun, një heret edhe na garanton një loj-loj shmëri të madhe të filmave dhe të gjitha premierat e fundit që realizohen kudo në Evropë dhe në botë. Po, se jeni në hap me botën, sa i përket sirës e filmave më të ri, kjo tashmë është dëshmuar. Sot keni në program një film të ri që hynë është Piratët e Karaibeve, film e ri. Po, Piratët e Karaibeve është dhe në premier botërore për kineman ABC, për kinematën Kosovë, një ose dy ditë, dikun është një ose dy ditë më herët, se sa gjitha kinemat evropiane dhe botërore, sepse doja kënë me 25 dhe me 26, ndërsa neve, si kinema ABC, Piratët e Karaibeve, 5 me radhë, do të kemi premierë sot në ore 20:10, bashkë me dy premierat të tjera, të cilat do të shfaqen në shënim të 17 vjetorit, më saktësisht sot datë 24. Do të kemi filmin edhe Alien Covenant, që është një dram, thriller fantastiko-shkencor,
Dhe do të kemi pastaj filmin Piratët e Karaibeve, që është një aksion avantur, si dhe filmin The Circle, që është një dram, një thriller modern, me Tom Hanks dhe me Emma Watson. E këto janë pra tri premiera që do shfaqen sot në shënim të 17 vjetorit. Për në mesin atyre shumë premierave që janë para parë dhe në këtë muaj dhe në përgjithësi në vitin 2017. Pra, në përgjithësi këto institucionet e kulturës shfrytëzojnë këtë periudhën e verës, shumica prej tyre dhe pushojnë, disa merren me ndonjë projekt. Kinemaja ABC do të jetë me shikuesit. Sigurisht, ne funksionin e kemi 100%, nuk Kinemaja nuk mbyllet në asnjë sezon, pas këtyre sezoneve, sezonit pranveror dhe sezonit dimror i cili ka qenë deri ka muaj i shkurt, do të jemi edhe në sezonin veror, kur do të bëjmë publike gjithë programi për këtë sezon. Ky sezon do të fillojë me 6 maj, me 6 korrekt, më saktësisht me filmin Spider-Man Homecoming, ndërsa do të përmbyllen me American Made që do të jetë me 24 gusht. Kinemaja, programin e saj, e ndanë në sezonet të caktuara, duke i publikuar gjitha ata filma, që në sezonet të caktuara janë më së paku 10 premiera botërore, në mënyrë që t'jenë edhe me të informuar publiku, edhe pse neve po në vazhdimësi po praktikojmë edhe të gjitha mediat sociale, për arsye se këtë kjo është në bashkëkoordinim me distributorët tonë, për të publikuar të gjithë trailerat që lansohen muaj më herët. Kështu që sa i përket zhvillimeve dhe sa i përket ngjarjeve dhe premierave në ABC, gjithë shikuesit e përzgjedhin filmin e tyre, ndërsa kohën për mundësive në të informacionit të ABC-s i qasën vetëm për ta ditur kohën se kur do jetë ose orarin, për ndryshë ata kanë informata nga interneti për gjithë filmat dhe gjithë premier. Po, përdysh edhe ne ju kemi çdo ditë në rubrikën e Cicironi, duke i paralajmëruar filmat të cilët hynë dhe dalin në repertorin e juaj. Ndërsfida, mund ta përmendim ndonjëherë edhe gjatë këtyre 17 viteve, po mendoj. Mungesën e shikuesve, në kohën po mendoj kur ka lulëzuar, kur ka qenë pirateria in, kur filmat kanë ardhur me vonesë, tani me shikuesi që ndronin mirë. Temi të drejtën ne nuk mund ta konsiderojmë unë mendoj sukses, pa u përballur me ndonjë sfidë. Dhe në veçanti, duke qenë ndërsa ndër personat kyç aty në kinema dhe duke rrugëtuar 17 vjet bashkë që nga fillimi deri më sot, përballem me sfida për ta parë rezultatet ose për ta parë për të ardhur deri te një sukses. Jemi përballur me numër të pak shikuesve, kemi biseduar shumë shpesh bashkë, për arsye të edukurisë e piraterisë, edhe pse neve në ndërkohë gjatë gjithë këtyre viteve kemi rithekësuar se sa e nevojshme është të ketë më shumë mundësi për Kosovën dhe më shumë kinema. Këtë vit kinema ja rrugëton në ndryshe, në një ambient ose në një teren kritë ndryshe që është ka rrugëtuar për një dekadë gjysmë, duke pas për arsye se tani Prishtinës ju kanë shtu edhe 6 sala kinemaje. Ka ndikuar kjo? Sigurisht që po. Jo, në funksionimin jo, por në numrin e shikuesve gjithsesi se po. Pavarësisht çmimit të biletave, i cili ka qenë gjithmonë në konform standardeve dhe në marrëveshje me distributor dhe në përshtatje me rrethanat ekonomike në Kosovë, prapse prap shikuesit ose shumica nga qytetarët janë ankuar se numri i biletës është i lartë. Mirë, po gjithmonë është vlerësuar se numri i biletës nuk është i lartë, duke pas parasysh pastaj procedurat e tjera të ndarjes aty filmit ose të produktit që është japet për kineman vetëm në shfrytëzim. Ndërsa tani është vërtetuar që kjo nuk ekziston, do të thotë çmimi i lartë i biletës nuk ekziston për kineman, edhe pse në vazhdimësi neve po mundohemi që të praktikojmë disa politika të zbritjes dhe oferta të lloj-llojshme të filmave për shikuesit. Numri është më i ulët, sigurisht, filluan nga januari e tutje, mirë po përveç repertorit të regull të filmave, Kinemaja ABC është institucion i kulturës, i artit, si e tilë është themeluar, si e tilë është zhvilluar dhe si e tilë do të vazhdoj. Andaj edhe quhet ABC dhe përveç këtyre repertorit të këtyre filmave ose të hyrat nga filmat, ABC-ja organizon edhe një numër të madh të aktiviteteve që kanë të bëjnë me kineman, me kinematografin dhe me kulturën e përgjithsinë në Kosovë. Atër, unë shpresoj që ja dalim.
Po, ku jemi tek shmimi? Shpeshherë ka pasur, e kemi diskutuar edhe në bisedat që kemi pasur më herët, janë ankuar për shmimin e shtrenjtë të biletës në kinema në ABC. Dhe tani po vazhdojnë të ankohen se, po mendoj, tash po ju bie ndërmend se kinemaja ABC e ka shmimin mirë, ndërsa kinemat e tjera të cilat janë hapur së fundi, kanë shmimet jashtëzakonisht të shtrenjta që nuk përkojnë as pak me standardin me cilin ne jetojmë. Sigurisht që po, mirë po, tregu i Kosovës është treg i lirë dhe gjithë neve mund të plasojmë produktin tonë. Do të thonë se është një kinema, ka qenë një kinema 17 vite, pastaj është një kinema, janë edhe 6 salla të tjera, të kinemas mund të krijojnë edhe salla të tjera. Secili në mënyrën e vet do të vlerësoj produktin, edhe pse flasim gjithmonë për një produkt të njëjtë. Do të thonë ne flasim për filma të njëjtë, filma të cilët ndoshta edhe vetë kinemaja ABC e ka me punën e saj korrekte dhe punën e saj profesionale në një formë e ka bind dhe distributorin rajonal dhe ata qendror që din të tutheqin me kinema. Edhe pasaj në një infrastruktur të reguluar të tim, jam futur edhe 5 ose 6 salat të tjera. Konfjallin gjithmonë ka shi raportit me distributor. Pasaj flasim edhe për kushte dhe rrethonat. Dhe sigurisht që edhe ABC-ja, edhe pse ka teknologjin e fundit, po jo të fundit, sa që mund të kene edhe kinemat të tjera, në një të armët të shpejt ose të afërt, dhe kjo do të vri freskohet me një investim i cili do tjetë në plëcim të kërkisave dhe nevojave të shikuzve tanë. Po kultura e të pari film ka ndryshuar? Unë mendoj që personat ose shikust, edhe pse ne gjithmon për flasim për shikust në kinemas, një nuk mund themi që nuk ka fare shikust. Gjithmon i ka shikust në një numër të caktuar që duhet vlerësuar ai numër sa do që jetë. Mirë po prapse prap ata që asën kinemas në periudhat të caktuara. Ndoshta nuk janë shikus të regut, si që mund të jenë, si që kanë qenë me parë, duke qenë se janë krijuar pak më shumë mundësi. Edhe ndoshta është diçka që është risi, ndoshta është diçka që është më atraktivitet për një kohë caktuar, mirë po ABC-ja vazhdojnë të funksionojnë në qendrët e Prishtinës dhe është institucion që është shumë i qasëshëm për gjithë adhuruesit e saj. E një posbresim qytet se ma lirë. Ma lirë. Mirë dje. Përmendë pak më herët se në njëtarë më të afërt ju mendoni që të bëni investime, të cilëni qoftë teknologjin, të reguloni ambientin aty, është ljarkë kjoj projekt? Kinemaja ABC që nga viti 2015, është shkurti 2015, është në duke o administrua nga Agjencioni Kosovari Privatizimit dhe është në proces të likuidimit. Agjencioni Kosovari Privatizimit pra administrën me kinemaja ABC. Dhe gjithë gjitha i përket këtyre fazave tutje që kanë të bëjnë me kineman, është kompetent Agjencioni Kosovari Privatizimit, që deri me tani në këto vite, unë shfrytëzoj rastin me i falenderu për mbështetjen dhe për bashkëpunimin që e kanë dhënë kashi nesh në plotësimin e objektiva, për realizimin e objektivave tona. Kështu që besoj që dhe kjo është çështje institucionale, shtetërore, që do të regulohet me kohë. Pra, merë kohë, me qenë se asgjë nuk qenë ka në dorën tuaj. Jo. Do të presim. Administrimi nga Agjencioni Kosovari Privatizimit është konform me ligjeve regulorëve të cilat ky agjencioni përket dhe ata kanë të drejtë në administrimit konform gjithmonë themi konform ligjit. Dhe ne kemi respektu futjen në likuidim të kinemas ABC, për derisa ka qenë vendim që ka qenë konform ligjit. Konform ligjit. Atëherë të presim se çfarë do të ndodhë në tutje. Unë të falenderoj shumë për kohën që ofruat për ne dhe për shikues të programit të mëngjesit, edhe suksese edhe për shumë vitet e tjera. Faleminderit shumë, Flanza, faleminderit gjithë mediumit, Radio Televizionit Kosovës, edhe njerë po e them, për mbështetjen gjatë gjithë këtyre viteve, të gjithë programit, aktiviteteve që kinemaja ABC ka shpalos në interes të publikut. Ok, ti njoftojmë edhe një për filma që shfaqën sot, pra da që mund tjetë kështë pak më mund bisedë. Alien Convenant është filmi që dhe të shfaqët në orën 18, në orën 20-10 minuta dhe të shfaqët filmi Piratet e Karaibëve. Është interesant, ju besoj e keni pa tash? Shumë. Ndër filmat më fantastik të mundshëm, se unë për së cilin tham kështë. Për së cilin tham që është me i miri mundshëm, po sigurisht që varet se sineve, se cili individualisht e përjetan,
filmin. Ndërsa në orën 22 minuta është filmi The Circle. Është një thriller modern me Tom Hanks edhe me Emma Watson. Ndërsa Pirates of the Caribbean është filmi me Johnny Depp. Edhe na vjerë bardë. Gjitha. Mirë, atër besoj se informacionet mund t'i gjenë edhe në vefaqen e juaj. Po, sigurisht në vefaqen në Facebook, në faqen ABC, Kino ABC, për mes telefonave të caktuar. Ju keni edhe një linë ku mund të shprasin. Pa pagesë. Mirë, atër faleminderit shumë edhe sukses e dje. Faleminderit shumë edhe juve. Gjithmonë kënaqësi me bisedën. Faleminderit gjithashtu. Të nderuar shikues, kalojmë mbledhjen tani tek kanali i tretë i RTK-s për t'ju lënë në shoqëritë e edicionit informativ. Kthehemi pas pak me mysafirë të tjerë të ftuar.